Mirëmëngjesi shikues të dashur. Sot do flasim për trindët, edhe koleksionet e reja tashmë kanë filluar të vinë në dyqanet e tona, do flasim për gjinin e meshkujve, çka po preferojnë edhe çka kanë përgatitur dizajneret për vitin 2021. Për ma shumë detaje, ne do flasim bashkë me Renaten, e cila do të na tregoj pak a shumë koleksionet e reja që kanë ardhë edhe po ashtu ngjyra që po preferojnë për tash për pranverë, pra 2021. Renata, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur. Faleminderit shumë. Do të fillojmë nga ngjyra e kaltër. Pasi jemi këtu, pesho që është fokus. A është trend, a do të jetë trend tash i pranverës për meshkujt? Ngjyra e kaltër është ngjyrë që për meshkujt zakonisht e përdoren gjithashtu, nuk është që ndonjëherë e largojmë, po për pranverë është më trend si vija. Domethënë, çka është e veçanta e brendit Tom Tailor është që koleksioni i tyre bazohet në 12 koleksione vjetore ose në 6 të sezonës. Domethënë çdo muaj e kanë nga një koleksion të ri dhe i kanë ngjyra domethënë që shkojnë për çat muaj. Për shembull, që kjo është tema e janarit, është më dominante ngjyra e kaltër dhe e gjatë. Mandej kemi domethënë të shkurtit koleksioni të marsit që presim ardhmë, domethënë çdo temë, çdo vet i ka ngjyrat e veta. Shumë detaje. Ka shumë. Me çka muina më kombinu tash për këtë jam që doin pak a shumë me ditë çka po preferohet. Jeanset janë një ndër pantolla që më shumë ti i veshin djem. Po me çka mujna me kombinu tash në pranverë, me diçka ndoshta ashtu të lehtë, po që edhe është pak temperatura ndoshta më e ulët edhe ndikon që me pas edhe diçka përmbi majit shambull. Atëherë jeanset munden mi kombinu nuk ka që ka diçka që zban me thonë kurqysh me qëta. Jeanset janë diçka që mundesh mi kombinu me qëka dhe që ti vesh nuk do kësh keq. Për pranverë mundem thjesht me ndoni majit, me ndoni jakne të hollë ose kështu me jakne të farmerkës që po preferohen shumë. Kjo ka qenë trend vitin e kalum, po edhe si vjet? Po, edhe si vjet është trend, do me thonë, është diçka që e përdore edhe në pranverë, pra edhe verë është diçka që nuk e hek, do me thonë, këto dy stintje që prej koleksionit. E kimishat, se po isha që edhe kombinimi me këmish shumë i mirë. Po, edhe kombinimi me këmish. Andoshta mosha pak e jo, nuk do më thonë, do më thonë këmishat i përdorin edhe të rritë, po edhe mosha pak ma e shtyme, po qka e bënë dështa me i dalu më të rritë, dvjetrit dështa ma shumë e veshë një këmish me ndë një prej këtyre gjemperave që janë me jak, më vej ose ma klasik, të rritë dështa preferojnë me riziku kështu me ndë një gjemper, ose vetëm këmishën me majica brenda, alen këmishën hapë, na din paka shumë i dalan, do më thonë, kombinimin që shë bënë. Se kështu janë, do më thonë, që shkojnë për gjitha moshat. Mirë, e këto që po i duhen shumë, që po preferohen edhe të meshkujt, edhe të femrat. Po, është do më thonë prej këtyre po përdoren bajegi, do më thonë gjyra kaltër të ka, ngjyrë të kuqe, të gjatë, zeza, do më thonë, po qka është i rëndësishme a e këtyre, që këto po veshën tani po bëhen shumë edhe me vesh veç me majic, do më thonë kur është koha pak ma flat, me majic me mongë shkurta dhe një lekë, po, që është diçka interesante që ma përpara nuk e kem pa, do më thonë, vesh veç me dëgjata. Çka është e rëndësishme si vjet e Tom Tailorit, në fakt që ka pas edhe viteve tjera, po përdoret shumë pambuku organik, sidomos si vjet e jeanset e të krejt. Do më thonë është një kampanjë që këta po e bojnë, do më thonë bipar që i ftojnë edhe gjitha brende tjera të vazhdojnë me këtë trend, që është dhe të të përdorem më pak i ujit për tekstil, më shumë për njerëz dhe për natyrë. Është edhe është ka kosto pak më të lartë, do më thonë për brendet, po që nuk ka lujtë në çmime për ne, është, dhe më thonë, mjaft interesante dhe mirë për njerëzit që veç kanë alergji, ndështa në shumë në tekstil ose alergji të ndryshme, kotoni organik e ka këtë plus, po që është edhe shumë ma i butë edhe ma i qëndrushëm, se sa kotoni, dhe më thonë, i thjesht që është përdor ndër vite. Një lajmë shumë i mirë, kjo, që na dhe, mirë do vazhdojmë të ngjyrat e tjera ose ato modelet e tjera. Ngjyra e kaft ose kjo krem, a është njëjtë e preferuar si ngjyra e kaltër? Jo sa e kaltërta, po po, dhe kjo do më thonë është ngjyrë që shkon, po do më thonë e kaltërta mbetet ajo e preferumja. Kjo ngjyrë krem ka qenë ngjyrë që është përdor mjaft edhe në koleksionin e vjeshtës dhe dimrit, tani edhe në koleksion pranverës po përdoret, normal me një nuancë pak më të hapur, që shkon shumë kombinime si këto që janë do më thonë me teget, me zez, me vjollce, që ndoshta nuk e para mendon, po kur e shem me sy është një lidhje shumë e mirë që mundet më bo. Mirë, e ngjyrën e kuqe? Gjyrën e kuqe sa e do i ndjem? Mendohet që është pak rrezik ose nuk përdoret e djem, po jo, vitet e fundit po përdoret mjaft. Nuk e di pse e kam atë mendimin që ngjyra kuqe është vetëm për femra. Po tani kur ja fshoj edhe djemve dukun shumë mirë. Po them është ndoshta problem me paramendu, po, po kur e sheh ose kur e vesh duket shumë bukur edhe e përdorin e marrin shumë. Gjyrën e hirt shumë mirë. Po. Mirë.
bëmi pak ma serios, a e preferojnë edhe trit që të kombinimin që shto me setër? Trit ndoshta me setër e për të preferojnë, po ndoshta ma shumë e pas me ndanë të një bluzë ose ma i, jo shumë e këmish. Mosha pak ma e shtyre preferojnë me këmish kombinimin, a trit ma shumë ndoshta me ma i ca ose me ndonë një bluzë. Me kalu pak të veshët sportive. Unë i du shumë. Sa i preferojnë ndoshta raje mosha adoleshencës që pun bjen shumë shpesh me përmend, po i vrej që çdo kund në çdo qytet mosha ma e re i përdorin këto kombinime që janë ma cool, pak ma... Ndoshta ka qketat edhe do kombinime pak ma cool, po kështu pra duk sa e këto i përdorin edhe mosha ma e shtyr. Viteve të fundit po preferohet shumë atë për sësa për shambull ndoshta kombinime, që ka pevrem të klienton, nështë aja që po lype të rehatia. Pra me duk sa e kia të që ndihesh ma shlir. E cila të janë ma të përshtashme ose ma që ndihesh komod këto që janë pa patent, apo këto që e kanë edhe këtë pjesën që mundesh mi përdorë në ndonjë majicë? Do është përsta që mi amen edhe që kërkon ma shumë janë me patent për shkak që i përdorë me majicë, ose për shambull përdorë në dhe në ditë, do me thonë, në... Shi ndoshta? Edhe në shi, po edhe në kohë kur është ma e mirë, po zakonisht që ato më nxesët jo din me konë ma të ftohta, edhe ma vone ki ma letë që e largon, kështu që gjithmonë ma shumë preferohen edhe përdorën këto që janë me zinxhir. Edhe ngjyrat, po e shoh që kanë ngjyra të gjitha llojet. Ka zgjedhje të ngjyrave shumë, po, që mundesh me bë kombinime të ndryshme. Për të gjitha shijet, mendoj që mundën më gjetë veten. Edhe kena arritë ma në fund me u vedisu që ngjyrat nuk janë të caktume ose të personalizume. Kemo... Qka dush? Viteve të fundit mos kem ngjyra për gjini, kisha me thonë. Po.